nën kontrol, të duket qartë që është nën kontrol situatë, por kjo nuk do të thotë që situata do vazhdojë të jetë nën kontrol nëse shqiptarët nuk mbajnë nën kontrol veten e tyre. Pra, situata nuk mund të jetë të vazhdojë të jetë nën kontrol, flas nga pikpamja e menaxhimit spitalor, nëse shqiptarët nuk e kuptojnë që përfundimisht duhet të mbajnë për një periudhë të gjatë kohe derisa të dalë edhe vaksina maskën, nëse nuk përfundimisht nuk kuptojnë duhet të jenë të distancuar nga njëri tjetri, në distanca përkatëse fizike, dhe nëse nuk kuptojnë që higjiena personale gjithashtu është pa që rëndësishme sa dy maskat e para. Po flasim për pandemin COVID-19. Pra nga vetë emri, duke qenë se është pandemi dhe involvon dhe dëmton shëndetin publik të milionave në popullat, nuk mund të përballohet një pandemi me spitale, sa do sistem spitalor të zhvilluar të kemi ne. Pra, bëri shumë testime Gjermania apo vende të tjera. Ka një sistem spitalor shumë të zhvilluar, ka numër më të madh të shtretërave dhe të vendeve të terapisë intensive. Pra, përfundojnë lockdown. Po kështu dhe vende të tjera me sistem shëndetësor dhe spitale shumë zhvilluar se ne. Gjithsesi, një lockdown për ne do të ishte shumë vdekje prurës për ekonominë, në fakt, sepse jemi vend me tjetër sensitivitet, me tjera kusure, por zoti Koja, përsa i takon edhe vendimeve që janë marrë së fundmi, universitetet nuk do të kthehen studentët në auditor, do zhvillohet mësimi online, paktën për nëntorin, nga ana tjetër, nxënësit janë në shkollë. Edhe pse raste infektime ka plot, në radhët e mësuesve, por edhe në radhët e nxënësve, si ju duken në këto vendime? Unë mendoj që janë marrë madje pak të vonuara nga komiteti ekspertëve dhe madje janë dhe të zbutura në optikën time gjithmonë. E them këtë sepse spari efektet e hapjes së shkollave të sistemit para universitar ne po i ndjejmë, edhe pse po i menaxhojmë dhe po arrim ti mirë menaxhojmë, por me sforcë. Natyrisht që hapja universiteteve në këtë periudhë kohore do të ishte një goditje fatale në raport me grumbullimin dhe me mundësitë që nga këto lloj tubimesh të kemi infektime të reja, që është një gjë shumë probabël, dhe për këtë arsye është e domosdoshme që të paktën një muaj të mos i krijojmë vetes një vatër të re të përhapjes infeksionit. Por nga ana tjetër, dua të theksoj që me gjithë fatkeqësinë që mund të ndodhe në aktivitetin tyre ekonomik, pronarëve të barëve apo të restoranteve, është e domosdoshme aplikimi i maskave kufizuese për sa i përket barëve dhe restoranteve, sepse janë vende ku kemi tubim të njerëzve në turma, në grupe të mëdha, pa kujdes dhe që janë të vërtetuara që janë burime të përhapjes së transmetimit të SARS-CoV-2-shit. Pra, mendoj që jo vetëm në zonën që është diskutuar në zonën e Ish-Bllokut, por mendoj personalisht dhe në konform provojës që un kam, sepse nëse ai nuk da pick up-in në zonën e Ish-Bllokut, do shkojë pick up-in më tjetër dhe prapë do bën turma. Pra, mendoj që Tirana duhet futur në një sistem filtrimi shumë të rëndësishëm, sepse Tirana është vatra më e madhe do të thënë infektimeve. Teksa flasim për këto, në fakt shohim edhe fleshin informativ, Italia është të konte që ka bërë me dije vendimet e reja, po, ka mbyllur 50% të transportit publik, janë mbyllur ekspozitat, muzet, pra ka një gjysmë lockdowni nëse mund ta them. Pra Italia është thelluar në masat kufizuese, nëse unë po them që le të fillojmë këto masa kufizuese që kanë bënë pikërisht me mbyllën para kohe, jo më në orën mbas orës 22 të llogarit të Ish-Bllokut, po ndoshta deri në orën 20 të lokaleve, të barë restoranteve, në vatrat që kanë më tepër numër rasteve të reja ditë. Pra duhet të thotë që nga Tirana edhe gjithashtu edhe disa bashki tjera. Do të ishin masa shumë të rëndësishme, të dhimbshme, por të rëndësishme për të ulur, për të filluar dhe për të ulur numrin e transmetimeve të reja, nëse nuk duam ta nxjerrim jashtë përdorimin e sistemit spitalor. Pra nëse nuk duam, nëse nuk duam që ta çojmë në kolaps sistemi spitalor, ne na duhet patjetër të mshojmë masat kufizuese. Prandaj nisa them që kjo është pandemi dhe pandemia nuk përballohet me spitale. Më thuaj një shtet në botë që pandeminë me miliona njerëz apo me 10 mijë raste të reja në ditë, nga cilët 5 apo 7% përfundojnë në spitale, mbahet me spitale. Pandemia përballohet duke vendosur digën ndaj këtij infeksioni atje poshtë në terren, pra tek njerëzit. Dhe gjithë njerëzit e kuptojnë që pa maska, pa distancim fizik dhe pa higjienë personale, nuk mundemi dot që të definojmë një solidaritet njerëzor i cili do të çojë në uljen e numrit rasteve të reja. Nuk përballohet pandemia me spitale, pavarësisht se sistemi shëndetësor shqiptar tani më njeh shumë më tepër rreth këtij virusi se sa përpara 7 muajve, është shumë më tepër i përgatitur se sa përpara 7 muajve, ka shumë më tepër njohuri për këtë. Janë tani më gati, jo vetëm spitali COVID-3, që deri para pak ditësh
dëgjoni një sallamëti të papar në skenën jashtë shëndetësisë, pra flas politike ku diun, ku është Covid-3-shi, çfarë bën Covid-3-shi, në zgënjeshtër etj, nuk ishte gënjeshtër, pra do qartë që spitali Covid-3 ishte gati nga gjitha pikpamjet dhe u hap në kohën e dur. Po kështu është dhe Covid-4, po kështu dhe sipas skenareve, në dinin time janë edhe spitalet rajonale me kapacitet përkatëse të një pjesë të tyre për sa i përket përballimit të rasteve të tjera nëse shtreti spitalor intensiv dhe subintensiv, si dhe ato të pavioneve, në Tiranë do të ezarohen, pra do të mbushen. Por për sëri po e them, është pandemi, nuk përballohet thjesht në spitale. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm poshtë, duhet të jemi shumë të kujdesshëm njerëzit në këto masa, të cilat janë absolutisht masat që rekomandon, madje deri në urdhëresa apo deri në mënyrë diktati edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë, dhe madje nuk shohim dhe nuk dimë në një mas tjetër që mund të ketë marrë një shtet tjetër apo BSH-ja që e ka rekomanduar dhe ne nuk e bëjmë. Pra jemi njësoj si gjithë shtetet tjera. Dhe mos harrojmë që numri i rasteve në Europë po shtohet në mënyrë të frikshme. Vendimi për maskat që duhet të mbaheshin dhe janë mbajtur në fakt për rigorozitet, si në ambientet e brendshme ashtu edhe në të jashtme, edhe pse pati një rritje të infektimeve, sigurisht kjo ka patur të bëjë me tjera arsye që ne i thamë, sapo i thamë, por vetë maskat në tërsi apo japin një rezultat vetin? Është herët, sepse besoj se bën dy javë diçka e tillë, çik më tepër nga akti normativ për mbajtjen e maskave në detyrueshme dhe në ambientet e jashtme, do akoma kohën e vet, por që maskat që vendosen në detyrueshme të japin efektin e tyre, nuk do të thotë që treta vend dhe shtatë mos avën rrugë, sepse shohim akoma rrugëve që një numër i konsiderueshëm njerëzish nuk vazhdojnë të mos e vënë maskën. Dhe sipas të dhënave, ne dimë fare mirë që maska në nivel botëror sot vjet aty ku ka rekomanduar BSH-ja vjet deri në nivelin e 60%. Por maska nuk bën efekt nëse 90-95% e njerëzve nuk vendosin maskë. Pra kjo është shumë e rëndësishme. Duhet që njerëzit ta vendosin maskën dhe në periudhë të caktuar kohore ne mund shikojmë pas disa javësh efektin e vënjes maskave. Po njerëzit duhet vazhdojnë të vënë maskat. Duhet vënë maskat sepse vazhdojmë shikojmë një neglizhencë. Dhe mua më dhëm shumë kur shikoj me titra apo lexoj lajmet që sot 695, nesër 800, ku diun gjoba të vendosura nga policia sepse nuk janë vendosur ndaj njerëz sepse nuk janë vendosur maskat. Kjo nuk është çështje dhënash. Kjo është një çështje që tregon akoma që ka një numër shumë të madh njerëzish, s'po them pa përgjeshëm, pa akoma të pandërgjësuar që po s'u vë kjo maska sot, nesër do vënë maskën oksigjeni në spitale. Dhe do nxjerrin dhe jashtojnë në spitalin. Prandaj shumë e rëndësishme të vendoset maska dhe të ruajmë njëri tjetrin në këtë pikpamje sepse thashë një herë, nuk ka shtet në botë askush, as Gjermania dhe as Amerika jo, që të përballohet pandemi me spitale. Pandemia përballohet me këto masa. Pra, përballohet me profilaksi, nuk përballohet me shërbim sekondar dhe terciar, pra me shërbim spitalor. Nuk mundemi dot. Kapacitetet spitalore janë të kufizuara kudo. Zili Koja, një pyetje që na bëhet shpesh në fakt, ju si mjek, ju pyet si mjek infeksionist, për personat që e kanë kaluar COVID-19, edhe ju personalisht që e keni kaluar, a duhet mbahet maska? Pa tjetër, unë mendoj duhet të mbajt maska. Po pse ato as nuk infektojnë, as nuk infektohen? Unë që kam kaluar këtë infekcion, nuk infektoj këmbë dhe as nuk infektohen. Por të mos harrojmë që jemi në një periudhë ku janë mbivendosur edhe viroza të tjera. Të cilat padyshim që nëse mua më godasin, unë sot rrezikoj përsëri një person që jam në periudhë konvalescence apo një person që jam me imunitet jo aty ku duhet isha apo ku isha para se të smuresha. Kështu që në këtë drejtim edhe këta persona që kanë kaluar, pavarësisht se gjojnë një imunitet të gjatë, qoftë nga pikpamja e antitrupave, qoftë dhe pas antitrupave në memorien e limfocitëve, përsëri mund t'ju them që këta njerëz duhet të mbajnë maskën, jo thjesht sepse ka një akt normativ për këtë gjë, por sepse duhet ruhen nga viroze të tjera, të cilat gjithashtu godasin me simptomologji tjetër në imunitetin e tyre.